Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në këtë edicion Lajmesh, ku ndër të tjera do të ndiqni. Hitesh Patel, indiani arrestuar në Shqipëri për skemën e mashtrimit në vendin e tij Laqelin pas 40 ditëve të qëndrimit në paraburgim. Gjykata i lehtësoi masën e ndalimit duke dërguar në arrest shtëpie në pritje të dosjes nga India. Ai është punati 2 vëllezërve Sander Sara që kërkojnë për të njëjtën çështje. Çerek shekulli më parë, gazetari Koha Jon Martin Leka fitoi lirinë. Ai ishte dënuar me burg. Dhe si sot në 4 maj në 25 viteve më parë, Laqelin. Martin Leka thotë se shkrimi në gazetë ishte shkaku, por në të vërtetë sipas tij dënimi ishte politik. Leka kujton se presioni ndërkombëtar e detyroi presidentin e kohës, Berisha, për të lëshuar dekretin. Kur ka kaluar gati 1 muaj nga europiani Gjorgjis Brikenëcalja, që solli 3 medaljet në Shqipëri, është lënë arrest nga të gjitha institucionet dhe nuk ka përfituar asnjë shpërblim. Por për nder të tij, në qytetin e Corrikut u organizua kampionati i të rinjve në peshngritje. E përditshmja britanike Express e rendit Shqipërinë në vendin e 3 të sigurt në botë në rast se shpërten lufta e 3 botërore, dhe kjo për shkak të 170.000 bunkerëve që janë ndërtuar gjatë regjimit komunist. Në vend të parë, britanike e rendit Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në të dytin Zvicrën, por për numrin e bunkerëve që mund të strehojnë popullsinë. Njohim tani më gjërësisht. Hitesh Patel, indiani arrestuar në Shqipëri për skemën e mashtrimit në vendin e tij Laqelin, pas 40 ditëve të qëndrimit në paraburgim. Gjykata i lehtësoi masën e ndalimit duke e dërguar në arrest shtëpie në pritje të dosjes nga India. Ai është punati 2 vëllezërve Sander Sara që kërkojnë për të njëjtën çështje dhe kishin marrë pasaportë shqiptare në kohë rekord, ndërsa njëri ishte edhe konsulli i nderit i Shqipërisë në Nigeri. Gjykata ndryshoi masën e sigurisë për 59 vjeçaren Hitesh Patel, njëri prej 3 indianëve të arrestuar në Shqipëri dhe që kërkohet në vendin e tij për një skemë mashtrimi përmes të cilës janë përvetësuar $725 milion. Hitesh Patel, i cili është edhe kunati i nitin Sandesarës, ka lënë ambientet e paraburgimit dhe gjendet në arrest shtëpie në Tiranë, ku dhe ruhet nga forcat e policisë. Zbutja e masës së sigurisë për 59 vjeçarin, që dyshohet të ketë pastruar gjithashtu para, erdhi në përfundim të masës me afat 40 ditor të shpallur nga Gjykata e Tiranës. Në pritje të dosjes së tij nga India, gjykata e ka dërguar në arrest shtëpiak derisa të mbërrijë fashikulli. Por për këtë shtetas pritet të ketë vështirësi për ekstradimin dhe dorëzimin tek autoritetet indiane, përsa kohë Shqipëria nuk ka marrëveshje ekstradimi me Indin. E gjithë kjo do të thotë se me shumë gjas së shpejti Patel do të shpëtojë edhe nga masa e arrestit shtëpiak, duke përfituar pozita më të lehta përpara drejtësisë. Çështja e 3 indianëve shkaktoi zhurmë gjatë muajit mars, ku edhe u zbulua se nitin Sandesara kishte marrë titullin konsull nderi i Shqipërisë në Nigeri, ndërkohë që edhe i vëllai, Çetan Sandesara, kishte marrë në kohë rekord pasaportën shqiptare. Ministria e Jashtme anulloi mandatin e konsullit të nderit për nitin Sandesarën, ndërkohë që prokuroria deklaroi se kishte nisur hetimet edhe për shpërdorim detyre, për të kuptuar se cili nga institucionet ka shkelur ligjin gjatë procedurave për dhënien e shtetësisë shqiptare të kërkuarve nga gjykata e New Delhit. Edhe pse jashtë parlamentit, ku vendi i fton Partinë Demokratike për të qenë pjesë e reformës zgjedhore që nis javën e ardhshme, por në rolin e vëzhguesit. Sekretari i përgjithshëm i kuvendit, Genci Gjonçaj, i ka dërguar një letër sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, ku i kërkon caktimin e një përfaqësuesi politik për të marrë pjesë në mbledhjen e Komisionit të Reformës Zgjedhore. Të hënë në orën 17 pritet që ky komision, tashmë me përbërje të re, do të zhvillojë mbledhjen e më parë me rend dite, miratimin e agjendës së punës, caktimin e ekspertëve dhe miratimin e kërkesës për mbështetje me ekspertizë nga OSBE për sistemin zgjedhor. Bashkëkryetarët të këtij komisioni janë Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari, ndërsa Partia Demokratike, nëse pranon të bëhet pjesë, do të ketë rolin e vëzhguesit me të drejta të plota që ju takojnë bashkëkryetarëve. Kryetari i Partisë Demokratike, Lulzim Basha, deklaroi në Lezhë se në protestën e 11 majit tek kryeministria do të jetë përballja vendimtare. Në Lezhë, ku socialistët synojnë t'i marrin demokratëve drejtimin e bashkisë me Pierin Dreun, Lulzim Basha sulmoi jashtë për kandidatin e Partisë Socialiste. Edi Rama bashkë me Pierin Dreun e Paulin Sterkajn shndruan fushatën elektorale të vitit 2017
në fushatën e korrje shirjeve të krimit, si kapitenët e vërtet të vjedhjes, blerjes e tjetërsimit vullnetit qytetarëve. Kryedemokrati nuk harroi as akuzat për Edi Ramën, antarësimin 150 rinjve lezhjan. Sipas Bashës është tregues se askush nuk e do më modelin e Edi Ramës. Me propagandë të shfrenuar po mundohet të mbush mendjen shqiptarëve se Shqipëria nuk ka asnjë problem. E kuptoni se deri kur shkon çoroditja. I ka ik truni. Për largimin e Ramës, Basha u tha lezhjanëve se duhet i bashkohen në protestën e 11 majit. 11 maj në thret në një tjetër përballje vendimtare. Teksa Basha bënte thirrje për protestën e 4 kombëtare në Tiranë në të njëjtën kohë, kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi nga konventa e partisë i parashikoi Ramës të ardhmen pas 11 majit. Edhe si doktoresh, edhe si fallxore, e parashikoi të ardhmen e Shqipërisë të ndritur, të begat, pa Edi Ramën kryeministër. Presidenti Ilir Meta u takua me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdogan, duke vlerësuar marrëdhëniet mes dy vendeve e popujve. Meta dhe Erdogan shprehën vullnetin e përbashkët për të zhvilluar ato më tej në të ardhmen. Partneriteti strategjik midis dy vendeve është një platformë e shëndosh, veçanërisht në luftën kundër terrorizmit dhe përpjekjet e përbashkëta për paqe, u shpreh presidenti Ilir Meta. Kreu i shtetit shqiptar ishte në Turqi ku mori pjesë në inaugurimin e xhamisë së re të Stambollit Çamlica. Një vepër e rëndësishme shpirtërore, kulturore dhe arkitekturore në kryeqendrën dhe piktakimin e civilizimeve botërore, shkruan Meta në faqen e tij në Facebook. Qerek shekulli më parë, gazetari i koha jon Martin Leka fitoi lirinë. Ai ishte dënuar me burg dhe si sot në 4 maj në 25 viteve më parë la qelin. Martin Leka thot se shkrimi në gazetë ishte shkaku, por në të vërtetë, sipas tij, dënimi ishte politik. Leka kujton se presioni ndërkombëtar e detyroi presidentin e kohës Berisha për të lëshuar dekretin. Si sot 25 vite më parë, pas 3 muaj në burg, gazetari Martin Leka do të fitonte lirinë. Burgosja erdhi si pasojë një shkrimi në gazetën Koha Jon në dhjetor të vitit 1994, ku tregohej se si qeveria e kohës përmes një urdhri të brendshëm sekret u hiqte ushtarakëve mbajtjen e armëve jashtë reparteve, pa çka se ligji miratuar në parlament u lejonte. Në një intervistë për Top Channel, Martin Leka tregon arsyen e vërtetë të burgosjes. Shkrimi ishte sebepi se ne kishim një val, Koha Jon kishte një val të gjerë persekucioni psikologjik, po edhe real. Ky ishte një akt i mirëfill politik që kishte lidhje me lirinë e shprehjes dhe të mendimit. Domethënë, ishte një akt kundër lirisë së gazetës Koha Jon. Aleksandri doli i pafajshëm dhe u liruar nga salla e gjyqit dhe unë u dënova me 2 vite gjysmë në burg. Cilat ishin akuzat ndaj jush? Ishte nxjerrje e sekretit shtetor. Më pas në gjykatën e apelit që u zhvillua në prill, ku përsëri u dënova me 1 vit e gjysmë burg nga një trup gjykues i kryesuar nga Apel Martini, kryetari i gjykatës apelit, u dënova prap me të njëjtën sasi burgu, por tashmë me një akuzë të ndryshuar, shpifje, fyerje dhe iku sekreti shtetor. Kjo foto brenda në qeli është vetëm dëshmi e ditëve në burg për Martin Lekën, por jo i vetmi kujtim që dëshmon se edhe në Shqipëri, megjithse kishin fryrë erat e demokracisë, ati nuk ja kursyen 90 ditë burg. Lirimi erdhi pas një dekreti nga presidenti i kohës Sali Berisha. Në një ditë të vetme, Sali Berishës i kanë shkuar në presidencë 84 fakse që kërkonin lirimin e gazetarëve nga burg. Kështu që ishte një presion i madh ndërkombëtar, organizata ndërkombëtare, organizata botërore e lirisë shtypit, organizatat reporterët pa kufi, kryeministra, qeveri, shoqata nga të gjitha vendet e botës, kështu që ai ishte në një presion të madh. Po në rastin e ditës ndërkombëtare të lirisë shtypit është gjetur dita si festë, sepse ai kërkonte që sa dërgonte këtë dekret në muajin e festave të nëntorit. Unë mendoj që nuk ishte periudhë reflektimi, ishte thjesht një gjë e detyruar. Fotot e Martin Lekës në qeli dhe gjatë procesit gjyqësor në mini ekspozitën me foto të historisë së gazetës Koha Jon ruan me fanatizëm nga botuesi i kësaj gazete, Nikol Lesi. Ajo ka qenë një ngjarje shokuese për median e lirë, ka bërë burg
të padrejtë për lirinë e medias, fjalën e lirë, bashkë me Aleksandar Frangën, të dy ishin të dënuar me burg. Është një ngjarje që sa herë kujtoj na bën të rikthehemi se lufta e medias lirë, sidomos e gazetës Koha Jonë, që ishte vetmja gazetë e kohës që përballë frontit të pushtetit të kohës, ishte një betejë mes fjalës lirë dhe pushtetit. Turizmi dhe në fokus trashëgimia kulturore në Korçë, Shkodër, Fier dhe Berat synon projekti 100 milion euro i Bashkimit Evropian dhe Bergj. Kryeministri Edi Rama tha se ky projekt do të jetë mbështetje për transformimin e turizmit në vend. Një program i përbashkët me vlerë 100 milion euro nga Bashkimi Evropian dhe Banka për Rindërtim dhe Zhvillim do të përdoret për vijimin e projekteve transformuese të rilindjes urbane e rurale me fokus turizmin, duke përdorur trashëgimin kulturore në qytetet e Korçës, Shkodrës, Fierit dhe Beratit. Kjo marrëveshje e re e cila do t'i shkojë si një mbështetje më shumë programit ton transformues të turizmit në Shqipëri, është edhe një shprehje kuptimplot e vlerësimit dhe besimit të këtyre institucioneve tek rruga dhe strategjia për zgjedhur prej nesh përmes rrugës së rilindjes urbane dhe të asaj rurale. Presidenti i Bergj, Suma Çakrabati, shpjegoi se pse banka që ai drejton u përfshi në këtë program. Turizmi është një sektor kyç për zhvillimin e qëndrueshëm të ekonomisë dhe krijimin e vendeve të reja të punës. Ekziston një potencial shumë i madh edhe për turizmin me trashëgiminë kulturore. Ne dëshirojmë të forcojmë të gjithë zinxhirët e kompanive private në këtë sektor. Luigi Soreka, kreu delegacionit të Bashkimit Evropian, tha se kjo iniciativë e re do të shërbejë rritjes ekonomike përmes një turizmi cilësor dhe të qëndrueshëm. Importi i energjisë elektrike ka dëmtuar financat e OSHE. Në 4 muajt e parë të vitit, fatura shkon mbi 100 milion euro dhe kompania e ka kërkuar erës shtyrjen e afatit për pagesën e faturave nga 90 në 180 ditë. Blerjet e mëdha të energjisë nga importi kanë dhënë ndikime serioze në financat e OSHE-s. Fatura për 4 muajt e parë të vitit llogaritet në rreth 100 milion euro me TVSH. Në mars, operatori shpërndarjes i është drejtuar zyrtarisht endit të rregullatorit të energjisë ku kërkon shtyrjen e afatit për pagesat e faturave ndaj importuesve nga 90 në 180 ditë për një periudhë tranzitore. OSHE pranon se mund të përballet me pamundësi financiare të pagesave të faturave të blerjes në treg të lirë. Kërkesa është pranuar nga ERE, e cila po në mars ka vendosur që për 3 muaj OSHE të ketë 180 ditë afat për shlyerjen e energjisë së importuar. Kompanitë thonë se po kërkohet që të kthehen në banka, ndërkohë që tregu ka një normë reale për kryerjen e pagesave për 20 ditësh. Por kjo procedurë për tendrat largon shoqëri serioze të cilat janë dorë e parë e prodhuesve të energjisë, çka ndikon indirekt në rritjen e kostove me të cilat Shqipëria blen importet. Këtë vit vendi ynë po përballet me një situatë të vështirë hidrike. Prodhimi i energjisë në kaskadën e Drinit ka qenë në nivele minimale, ndërkohë që së paku edhe për muajt e verës, gjendja nuk pritet të ndryshojë. Në Lezhë është rikthyer kultivimi i orizit, një traditë e para viteve 1990. Ndjekim Kristiana Pemajn. Kjo që mbaj në duar është far orizi, e cila do të mbillet në fushat e zadrimes pas 30 vitësh, që në vitet 90 në Shqipëri nuk është mbjell oriz. Ndaj, sot tradita po rikthehet. Ideja ka lindur, po them thojza si në formë dëshpërimit, sepse të shikon një komb që Shqipëria që e ka në kulturën e vetë orizin si tradit, ku mençezorët bëjnë oriz, ku kemi pjata si qivqit, si shumë pjata tjera, si orizin me tamel, si gabunin, janë shumë pjata receta shqiptare që kanë përmarrë në orizin, edhe ne kena kultivu orizin për shumë vite, pastaj për 30 vite u zhduk komplet. Edhe ne s'na bëhet që në aktivitetin që kemi ne gatuash një pjatë me oriz që nuk përdhurat në vend, nuk ka sens për menimin tim, kupton. Sipas prengës me kultivimin e orizit në vend, ringjallen disa nga recetat autoktone. Para viteve 1990, zona e Lezhës ka qenë një nga kultivueset më të mëdha të orizit në vendin tonë. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel.
Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi, tani je ti. Nesër Tirana do të ketë ditën pa makina, për gati shtator, bulevardi Dëshmorët e Kombit, por edhe të gjitha rrugët që lidhen me të, do të jenë të bllokuara. Bashkia e Tiranës apelon që banorët të lënë makinat në shtëpi dhe të përdorin transportin publik. Ditën e kujtimit të dëshmorëve në 5 maj, Bashkia e Tiranës ka vendosur ta konsiderojë ditë pa makina. Përveç iniciativës individuale që këtë të diel të mos përdoren automjetet private por transporti publik, disa rrugë të kryeqytetit do të jenë të bllokuara. Bulevardi Dëshmorët e Kombit, duke filluar nga sheshi Skënderbej, ku jemi këtu, deri tek sheshi Nën Tereza, do të jetë i bllokuar për lëvizjen e makinave. Të gjitha rrugët të cilët ndërpresin apo kalojnë përmes bulevardit të Dëshmorët e Kombit do të jenë të bllokuara. Për shkak të bllokimit të aksit kryesor, siç është bulevardi Dëshmorët e Kombit, në rrugët e tjera pritet të ketë trafik të rënduar nëse qytetarët nuk do të respektojnë thirrjen e bashkisë. Por në fakt duket se ka një rritje të ndërgjegjësimit. Ne përdorim shumë pak makinën. Nesër do respektoni? Absolutisht po. Për shembull në kryeqytetet e huaja çdo të diel të një muaji bëhet pa makina. Kështu që është pak për shqiptarët një ditë në vit. Jo ka shumë ditë, po duhet respektuar. Nesër nuk po marr makinën, po dal pa makinë, është pa makina. Edhe më shumë po t'jen as më mirë është. Në kujtim të dëshmorëve, Bashkia e Tiranës ka organizuar një sër aktivitetesh. Në sheshin Nën Tereza, ku do të ekspozohen disa nga objektet e vjetra pra të kohës së luftës, të cilat ruhen në Muzeun e Forcave të Armatosura. Për fëmijë në sheshin Skënderbej do të kemi teatrin e kukullave, liceun artistik, një cooking zone, do të kemi panairin e organizatave rinore, panairin e Ministrisë Bujqësisë, do të kemi shumë muzikë, një performancë të balerinëve përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit. Bashkia fton qytetarët që të dielën të dalin në këmbë ose me biçikleta dhe gjithashtu t'i bashkohen aktiviteteve që ka organizuar. Edhe pse pranver, gjysma e parë e majit nuk do të jetë as pak me më të qëndrueshëm. Gjatë ditëve të ardhshme do të na shoqërojë shiu dhe temperaturat e ulta. Vetëm pas datës 15 maj, meteorologët thonë se do të kemi diell. Maji, i cilësuar si muaj i erë mirë për shkak të lullëzimit të shumë luleve dhe pemëve, është ndarë në 2 pjesë për sa i përket parashikimit meteorologjik. Pjesa e parë do të jetë e freskët dhe me reshje. Në zonat veriore dhe veri perëndimore të territorit, sonte gjatë natës, por dhe paraditën e ditës së diel, do të kemi një sasi të konsiderueshme të reshjeve, ku pritet që mesatarisht të marrin deri në 40 mm reshje shiu. Për sa i përket ditës së diel, gjatë mesditës do të kemi një paksim të reshjeve, një dobësim të tyre. Java që vjen do të jetë e freskët, nga e marta në të enjte do të kemi një pauzë të reshjeve. Dita e hënë, dita e martë dhe dita e mërkurë do të sjellë një rënje të temperaturave deri në 21 apo 22 gradë Celsius. Që reshje do të vijojnë të mbeten prezente në territor dhe pse në sasi të pakët gjatë javës që vjen. Por kur do të marrin ngjyrat e pranverës maji? Gjatë 15 ditësh të dytë muaj do të kemi prezencë më të dukshme të ditëve me diell, dhe pse reshjet e shiu do të jenë me episode 1 apo 2 ditore, por që do të kemi prezencë më të dukshme të ditëve me diell dhe rritje të temperaturave tipike të pranverës. Pas zërave se ish komandanti i UÇK Sulejman Selimi po përflitet për të rikthyer si ambasador në Shqipëri, ka ardhur reagimi i ambasadës amerikane atje që e kundërshton. Selimi nuk mund të jetë ambasador pasi është dënuar për krime lufte, deklaroi ambasadori amerikan Philip Kosnet. Selimi doli nga burgu në fillim të janarit pasi vuajti 5 vite burg. Ambasadori amerikan në Kosovë Philip Kosnet në një postim në Twitter ka reaguar në lidhje me zërat se Sulejman Selimi do të emërohet ambasador në Shqipëri. Ai ka pyetur se cili është mesazhi që jep Kosova nëse emëron ambasador një të dënuar për krime lufte. Çfarë mesazhi dërgon Kosova në botë kur propozon një të dënuar për krime lufte si ambasador? A tregon kjo respektim të ligjit? Ne kundërshtojmë fuqishëm një vendim të tillë. Presim dhe shohim, ka shkruar ambasadori. Ambasadori amerikan po ashtu e quan dekurajuese. Hedhjen poshtë akt akuzës për përdorimin e gazit lotësjellës para 2 vitesh në kuvend nga opozita e atëhershme e përbërë nga vetvendosja, AK dhe Nisma. Dekurajuese është që të shohësh që një akuzë 2 vjeçare për hedhje gazi lotësjellës në kuvend hidhet poshtë nga prokurorët pavarësisht pranimit të fajsisë dhe dëshmive të gatshme. Praktikat e gjykimit të drejtë nga prokurorët kërkojnë profesionalizëm dhe përgatitje, ka shkruar Kosnet në Twitter. Ndërkaq ambasadori amerikan ka përshëndetur ngritje në detyrë të 2 femrave oficere në policinë e Kosovës,
si kolonele. Maqedonia e Veriut sot është në heshtje zgjedhore pasi nesër voton në raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale. Dy kandidatët, Pendarovski i qeverisë dhe Davkova e opozitës, përcollën mesazhet e fundit dhe kërkuan mbështetjen e votuesve. Zgjedhësit në Maqedoninë e Veriut do të rikthehen në qendrat e votimit të dielën për të vendosur se kush do të jetë presidenti i tyre i ardhshëm. Nga mesnata fillon heshtja zgjedhore për raundin e dytë, që ka vendosur përballë njëri tjetrit kandidatin pro-perëndimor Stevo Pendarovski dhe rivalen Gordana Siljanovska Davkova, që u renditën të parët në raundin e parë. Të dy kandidatët patën një diferencë të vogël votash, me Pendarovskin që mori 42.8% të votave, ndërsa kandidatja e VMRO DPMNE-s 42.2%. Në raundin e parë, marrëveshja e Prespës me Greqinë, që e shndëroi ish Republikën Jugoslave të Maqedonisë në Maqedoninë e Veriut, ishte temë qendrore. Ndryshimi i emrit ka ringjallur aspiratat evropiane, ndërkohë që nacionalistët thonë se vendit i është cënuar dinjiteti. Kundërshtarja ime nuk ka si qëllim që ta çojë vendin në Europë. Ajo përfaqëson interesat e familjes së saj, VMRO, DPMNE dhe ka thënë se do të rishikojë gjërat e mira që kemi bërë, që do të ndryshojë, anulojë dhe rifillojë negociatat sërish. Ai vjen me mesazhe pro-evropiane, por kundërshtohet nga Siljanovska Davkova, që ka kërkuar që marrëveshja e Prespës të ndryshojë, duke e quajtur atë degraduese. Si presidente dhe personalisht nuk do të mund të përdore emrin Republika e Maqedonisë së Veriut. Unë mendoj se ky është një dhunim i procesit i së drejtës ndërkombëtare i Kushtetutës së Republikës së Maqedonisë, ndaj unë do të përdor emrin Republika e Maqedonisë. Roli i presidentit në Maqedoninë e Veriut është kryesisht ceremonial. Ai apo ajo është komandant suprem i forcave të armatosura dhe nënshkruan legjislacionin parlamentar. Topvischannel.tv, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Topvischannel.tv, të parët për shqiptarët. Gjurmë shqiptare sjell sonte në mbrëmje të pathënat e 7 prillit 1939 dokumente dhe fakte se pse ushtria shqiptare nuk bëri rezistencë të organizuar dhe çfarë ndodhi para dhe pas pushtimit të Italisë. Në këtë fotografi të rrallë dallohet një grup marinarësh dhe oficerësh të marinës shqiptare në vitet 30. Pikërisht në pjesën më qendrore të saj bie në sy një prej tyre, për qëndrimin krenar dhe fort të hijshëm. Ai është Mujo Ulqinaku, njeriu që në vitin 1939 u kthye në simbol të rezistencës ndaj pushtimit italian. Forcat italiane patën projektuar një zbarkim të thjeshtë. Madje, kështu edhe e paraqitën në videot propagandistike të Institutit Luçe. Por në fakt, nuk ishte plotësisht kështu. Në Durrës, një trup e vogël zgjodhi të kundërshtonte me armë pushtimin. Në krye Mujo Ulqinaku, një oficer qëndrestar, historia të cilit nuk është treguar kur mjaftueshëm në një dokumentar televiziv. Vetë Mussolini ka qenë shumë interesuar dhe ka qenë arkitekti i pushtimit italian Shqipërisë. Pikërisht, me të ardhur mbështet zogu e kuptoi që gjëja e parë do ishte një aleancë me Italinë. Ishte marrëveshja e 25 marsit 39-s, më tepër se marrëveshja është një ultimatum. E vetëm një luftë që u bë vetëm kull në Rromullak. Ja, kjo është unaza që ne kemi si kujtimin më të fortë nga gjyshi. Është një unazë me kalli gruri. Sot në mbrëmje në 20:10 minuta në gjurmë shqiptare të gazetarit Marin Mema, të pathënat, dokumentat, faktet dhe të dhënat e 7 prillit 1939. Përse ushtria shqiptare nuk bëri një rezistencë të organizuar? Çfarë ndodhi para dhe pas pushtimit italian? Si qëndroi ball mira ushtarëve italian trupa e vogël e drejtuar nga Mujo Ulqinaku? Si u fshe nga propaganda italiane gjithçka? Të vdesësh për vendin tënd, nga Marin Mema, sonte ora 20:10 në Top Channel. E përditshmja britanike Express e rendit Shqipërinë në vendin e tretë të sigurt në botë, në rast se shpërthen lufta e tretë botërore, dhe kjo për shkak të 170.000 bunkerëve që janë ndërtuar gjatë regjimit komunist. Në vend të parë, britanike e rendit Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në të dytin Zvicrën, por për numrin e bunkerëve që mund të strehojnë popullsi. Lufta e tretë botërore është bërë një shqetësim për shumë njerëz, ndërkohë që tensionet mes fuqive të mëdha globale po përshkallëzohen. Marrëdhënia mes SBA-s dhe Kinës është veçanërisht e acaruar tani.
dhe e përditshme britanike Express i ka dedikuar një vëmendje të posaçme vendeve më të sigurta të botës, me më shumë bunker, ku mund të shpëtosh një lufte të mundshme të tretë botërore. Dhe Shqipëria është një ndër vendet më të sigurta në botë, konkretisht e treta më e sigurta pas SBA-s dhe Zvicrës. Në SBA, shkruan Express, pjesa më e madhe e shteteve kanë rrjete bunkerësh. Qeveria amerikane i ka ndërtuar ato gjatë luftës së ftohtë për punonjësit federal. Zvicra po ashtu është unike dhe ka bunker të mjaftueshëm për të akomoduar të gjithë popullatën e saj. Dhe e treta, Shqipëria, shkruan Express, ka më shumë se 170.000 bunker, të ndërtuar mes viteve 1960-1980, gjatë sundimit komunist. Në fakt, ka mesatarisht 5.7 bunker për çdo kilometër katror në Shqipëri, ose ndryshe një bunker për çdo 4 shqiptar. Bunkeret janë ndërtuar në kurriz të financave të vendit në një kohë krize ekonomike dhe strehimi dhe nuk janë përdorur asnjëherë për mbrojtje në luftë, shkruan Express. Pas Shqipërisë vjen Suedia me më shumë se 65.000 bunker, që do të mund të mbanin 7 milion njerëz në rast të një lufte botërore. Të tjera vende të sigurta konsiderohen dhe Danimarka, Norvegjia, Finlanda dhe Islanda, që kryesojnë edhe listën e vendeve më të lumtura dhe me standardet më të larta të jetesës, ndërsa vendet më të rrezikshme në një skenar të tillë janë Libia, Somalia, Jemeni, Afganistani, Sudani dhe Mali. Një avion që ishte nisur nga Floridas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 21 persona u lënduan dhe u dërguan në spital. Një avion i kompanisë Boeing që po udhëtonte nga Guantanamo e Kubës me 143 persona në bord, rrëshqiti në një lumë të Floridës të premten, duke lënë të lënduar 21 persona. Nuk ka patur raporte për viktima apo plagë të rënda. Autoritetet nënvizuan se 21 persona të ushtruan në spital dhe konsiderohet se janë në gjendje të mirë shëndetësore. Avioni Boeing 737-800 që arriti nga Guantanamo me 136 pasagjerë dhe 7 antar ekuipazhi u përplas në lumen St. John's, njoftoi një zëdhënës i bazës ajrore të Floridës. Kryetari i qytetit Jacksonville, Lenny Curry, tha se presidenti amerikan Donald Trump kishte telefonuar për të ofruar ndihmë. Prodhuesi më i madh i avionëve në botë, Boeing nxorri nga përdorimi gjithë flotën e avionëve 737 Max, pas 2 aksidenteve të mëdha me qindra viktima. Kompania amerikane Boeing tha se do të pezullojë fluturime e 371 avionëve. Administrata Federale e Aviacionit në SBA tha se provat e reja dhe të dhënat satelitore nxitën vendimin për ndalimin e përkohshëm të avionëve. Garëzimi i avionit të kompanisë ajrore të Etiopisë humbën jetën 157 personat në bord. Tetorin e kaluar, një avion i Boeingut, po ashtu i llojit 737 Max, u rrëzua në Indonezi, duke shkaktuar vdekjen e 189 personave në bord. Tragjikomedia Fqinjët e Rushdi Pulahës, që po vjet në skenën e teatrit të Gjirokastrës, do të ketë edhe një tur nëpër Shqipëri gjatë këtij viti. Fqinjët, vepra e shkruar nga Rushdi Pulaha, është rikthyer në teatrin e Gjirokastrës këtë fundjavë. Me në qendër në një familje të emigruar shqiptare në Greqi, tragjikomedia sjell aspekte mjaft reale të përditshmërisë e emigrantëve, transformimin nën presionin e mungesës së dokumentave, realiteja dhe të vjetra. Dashuria e Markos, djalit të familjes greke ku është punësuar familja e Borës, vajzës shqiptare që ka rrëmbyer zemrën, është edhe kryefjala e ngjarjes ku zhvillohet konflikti. Mendoj se kjo shfaqje ja hariti qëllimit të saj, të emocionoj spektatorin dhe ne ndjehemi shumë mirë, shumë real, jemi shumë komod. Liliana Aristani, që luan rolin e një gjysheje greke, thotë se materiali për t'i dhënë karakter rolit vjen nga e përditshmja dhe nga rrëfimet e emigrantëve. Mua më desh të mbledh cilësitë më të mira që kishte kjo jaja, nga shumë jaja të tjera që kishte kjo jaja për t'ia veshur personazhit. Ishte një personazh që unë e dashurova që në fillim, i dash atë ngrohtësinë time, i dash gjithçka kisha brenda vetes. Tragjikomedia do të udhtojë në disa skena kombëtare përgjatë vitit 2019, pasi rezultoi një prej pjesëve më të mira të vëna në skenë. Ne me këtë vepër jemi ftuar nga Teatri i Fierit dhe do të japim atje 3 net, datën 16, 17 dhe 18. Pas kësaj, teatri mund të udhtojë edhe në Tiranë edhe në Vlorë. Në shtator të bëjmë edhe Korçën, në tetor kemi Dibrën, se jemi të ftuar në festivalin e Dibrës me këtë vepër. Regjizori Mitlo Kutali rikthehet në Gjirokastër pas 40 vjetësh, ndërsa aktorja Mimoza Lluri u rikthye në teatr pas 27 vitesh.
Kur ka kaluar gati një muaj nga europiani i Gjeorgjisë, Brikeno Calja, që solli 3 medaljet në Shqipëri, është lënë arrest nga të gjitha institucionet dhe nuk ka përfituar asnjë shpërblim. Por për nder të tij, në qytetin e Cerrikut, u organizua kampionati i të rinjve në peshngritje. Edhe pse me 5 medalje europiane shumica prej tyre të arta, Federata Shqiptare e Peshngritjes mbetet shumë larg vlerësimeve financiare, por edhe sa i përket vëmendjes nga Ministria e Sporteve. Thuajse një muaj nga përfundimi i garës së peshngritësve shqiptare në europianin e fundit në Gjeorgji, që nënkupton edhe përfundimin e periudhës së pritjes së analizave të dopingut, ende për asnjë peshngritës medalist, por as edhe për federatën, nuk ka një falenderim për ngritjen e flamurit, jo më për përfitimin e shpërblimeve për medaljet. Por kjo periudhë tashmë është ndruar si një rutinë, ashtu si edhe medaljet e fituara për kampionin e Europës Brikeno Calja. Deri tani jo, absolutisht. Domethënë kjo është vërtet për të ardhur keq, sepse nuk po flasim për Brikenin, por flasim për medaljet. Mos harrojmë që janë 5 medalje europiane që kanë ardhur Shqipërisë dhe me sa duket e vetmi gjë që si intereson Ministrisë Sporteve që janë medaljet. Për të janë konfirmuar dhe pikët olimpike në bazë të paraqitjes së tij në aktivitetet e fundit madhore. Jam i 6-i, i 17 totalisht i gjithë kampionatit botror, që është një rezultat shumë i lartë. Doja që t'i bëhet thirrje dhe shteti, domethënë sepse lojrat olimpike po afrojnë dhe duhet ta kam një mbështetje për të finalizuar dhe pse jo dhe medaljen olimpike, domethënë duhet ta kam një vëmendje më e madhe ndaj peshngritjes. Ndërkohë për nder të tij dhe ekipit të Shtërmenit nga më të suksesshmit në sportin e peshngritjes, në qytetin e Cerrikut Federata zhvilloi kampionatin e të rinjve, për t'u theksuar ishte pjesëmarrja e të rinjve dhe fëmijëve bashkë me femrat në këtë sport. Vendosëm që të bëhet në Cerrik me rast që doli kampioni i Evropës, edhe në kampioni i Evropës Brikeno Calja, që të afrimitojnë sa më shumë sportistë që të vinë në dyert e shtangës. Duke nisur nga klubi privat i Elbasanit, duke nisur nga Partizani që ka prurje shumë të madhe, ka Fier që s'ka patur ekip fare për vajzat, është një prurje shumë mirë është. Kampionati i ardhshëm madhor për peshngritjen shqiptare do të jetë ai botror, si i fundit për grumbullimin e pikëve për Olimpiadën e vitit të ardhshëm. Në Doha po zhvillohet Diamond League, ku Caster Semenya dominoi në garën e 8